Politika fiskale e qeverisë ka kolapsuar ekonominë, ndërsa qëllimi i mazhorancës është instalimi i një shteti policor që kontrollon qytetarët përmes frikës. Arsye këto që për kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha janë të mjaftueshme që qytetarët të bashkohen në protesta kundër të majtëve. Të flasësh sot për biznes, ku 90% e njerëzve po luftojnë për mbijetesën, kërkon guxim të madh. Një në tre shqiptar është i zhytur në borx për konsumin e përditshëm. Receta e vetme që na rekomandohet nuk është dialogu. Nuk është dëgjojmë, çfarë probleme ka, por një mentalitet i verbër, i zëvendësimit të shtetit ligjor me shtetin policor. Është terrori për të ngjallur frikën. Prandaj më shumë njerëz se kur bashkohen në konstatimin që sot është më keq, ngrenë zërin dhe po nisin protestat. Nuk ka këtu frymëzim politik. Këto janë protesta për drejtat mohuara. Lideri opozitës njëkohësisht dhe kreu i bashkisë së kryeqytetit u takua me gratë sipërmarrëse. Në bashkëbisedim me to, Basha i premtoi se Bashkia e Tiranës do të paraqesë një paketë masash lehtësuese për përmirësimin e klimës së biznesit, që do t'i vinë në ndihmë edhe grave sipërmarrëse. Ndaj apeli im kryesor nga kjo tavolinë është që të ngrem zërin të gjithë bashku. Bashkia e Tiranës është e vendosur të paraqesë një paketë të re masash lehtësuese për sektorin e grave sipërmarrëse. Kreu i bashkisë gjithashtu hodhi akuza ndaj qeverisë është e paaftë të ndalojë vjedhjen e energjisë elektrike. Dhe e gjendë të vendit që kostot t'ja faturojë qytetarëve të vendit.